shumë shpejt Amerika zgjedh presidentin e saj. Në garë është Trump dhe Biden. Cili është mendimi juaj? Unë nuk jam për Trumpin. Pse? Nuk më ka pëlqyer në gjithë bisedat, është ama si puna e Dinamos tonë. Gallof kë, gallof ai. Ai tjetri ka më permisa. Është mendimi im. Trumpi përballë Bidenit. Cili është mendimi juaj? Vajt. Bajti. Më pëlqet mua, jam për te. Për Bajtën. Pse? Po kështu e kam iden. Pse që ka Trumpi që të pëlqen? Po, mos të di se si kom përjetua dje, po në bas pamës ti shof në lajmet. Kështu. Duket si më arrogant Trumpi? Po dra, shumë mund tjetë ajo, mos të njën, se shumë se kom vraf njërë Amerikën. Biden, se gjithë. Pse? Po kështu kam i divinë të pëlqen. Po ti ishi qedas Amerikan, po që në votoni? Unë po këte do votoj. Se pëlqeni Trumpi? Nuk e pëlqen. Gjërbaz. Pse? Ka më aktive dhe ka më përkraj nga gjithë ndërkombëtarët. Ku e keni kuptuar kosatuar këtë? Kam dhe se ai Trumpi është një njeri që është autoritet, ka shkëputu mërdhenet në shtetë, shumë shtetë, ka ndërpresë të gjera, pra ndaj duhet qëtësi, duhet stabilitet, duhet shumë e kinë me Iranin, me bashkimin Evropian. Ai ka pikë pamje të tjera në shtetë, pra ndaj them që mendoj që faleminderit. Do të jetë vetëm president që do bëj një mandat 4 vjeçar. Biden. Po, po, po. Do. Shumë i sigurt, shumë i sigurt që do fitoj. Trumpin e je? E jo. Po Biden? Jo. Si mendon ti, do fitoj prap Trump? Unë them ka qet fitoj tjetri. Ai tjetri? Kush është ai tjetri? Po si e njoh, po ne thashë se ka jemi. Ti thjesht do që të mos fitoj më Trump? E. Pse? Nuk do. Duket Joe Biden ai na ndihmon më shumë me pokrahsien. Joe Biden. Po pse? Ai ishte me popin tamam. Po Trump kë është? Trumpi? Trumpi nuk ka me popull. Ma. A kemi interes në shqiptarët? Jo, me Trumpi një është. I fa gjasarimet me kinezit edhe na e të Covidin. Trumpi na e futi Covidi. Trumpi, se bet Trumpi të bë Covidi. E në të shpëros këtë botën. Ma me logik në të bëken bajrë. Ma me logik se kjo, me gjithë se pa shumë jashpër, thonë që të me ka rritë ekonominë në Amerikanë. Jo Trumpi, ja? Ja. Po pëse me ndonë se nuk duhet të fitoj Trump? Ka mani, ka familje të re. Nuk është për të atë familje. Se e ka grunë e re? Po. Nuk ka prat familje. Trump apo Biden? Jo, fiton John Biden. Se? Sepse është i majtë dhe Amerikën di të nxjerrë nga situata ku e ka futur Trumpi. Shiko, rotacionet janë të mira. Sa më shumë të ketë rotacione, aq më mirë ka, aq më zhvillim ka. Duhet i fitoj John Biden. Se? Sigurum mësua me atë Trumpi. Edhe neve të mësuar që me në verin, po pësuam defekt të madh aman, e paguam më pas, e paguam brezat, disa brezat do të paguaj nga pasionet e në verojqës. Trumpi të vëfë. Pse? Pse, da i ka punu edhe për Amerikën, a në akonë vazhdojnë të paguan njëzën edhe këtu së më raspagesat që, kësaj do të ka në tëjnë i paguan, edhe sotë. Se unë kam gocë në Amerikë. Qa të gocë? Kush ka për njësë? Jo, nuk punon ajo, po ka gocë në vogërë, po në një paguën e i për karantinë. Ndaj të mojë që njëri e mirë nuk e njëri keqë. Ashtë? Po. Po Bajdeni? Po një bata, po një foto. Po po një vaza unë. Se një Bajdeni ti? Po po një foto. Barak Obama është po Bajka. Bajdeni? Nuk e njëfë. Me thonë drejtën, unë jam preferoj Donald Trump. Pse? Sepse ai ka bë shumë punë dhe ka heqë papunësinë në Amerikë, e ka ullë shumë, edhe është i prerë në mëbetet që i bënë, kur i thot i bënë, nuk është se bënë shumë demagogi. Të unë du tjetë sa më normal, jo si Ramsi. Sigur? Si Ramsi. U mësu me Trumpin, nuk e di se sa politike tjetër, një e kaj tjetëri, më mirë Trumpi. Po ke dëgjuar, si pas të e kush fiton, Trump apo Biden? Trumpi e. Se?
është njëri i përgatitur i rregullt. Unë them do fitoj Trumpi. Po ti do apo thua? Dua unë me dy kante me dy duat. Unë jam, unë jam shqiptar, dalë një se po marr një intervistë. Jo. Unë jam shqiptar, s'kam asnjë fare, po Trumpi më e zhdi unë ka bërë diçka. Çfarë ka bërë? Po ka bërë mrekullira në Amerikë. Po për ne shqiptar? Për ty? Për ty s'po bën qeveria jote. Trump apo Biden? Aty nuk besoj asgjë. Të kush fiton është fiton. Si pas teje? Si pas meja, para po të pa. Ata fshatarët e mi, që janë nga fshatë imi, që kanë dem baba dem në Amerikë, ata duan Trump. Ata që janë Amerikanë, ta mami, që ta jo ta në që vanë këta. Ata që kanë pas me gjishëri që ka lidur në Amerikë, duan Trump. Ata fshatarët e mi. Trump, Trump. Trump ishë më i ri. Ai, sa është ai, sa vjeç është, edhe 8 vjet, ai vetë 90 vjeç president nuk shkon as. Trump, Trump. Po përse e fiton Trump? Trump e fiton se është Trump. Me qenë se Trump e ka bërë 4, mund të bëjë edhe 4, varet nga elektorati. Varet se si e shtrajtuar Amerika, e kështu vazhdojnë për asë konkret të si partisë tonë, rotacione kanë përjashuar. Nuk ka, të njësojmë me modeli e verorit të mbajnë 50 vjetë. 8 vjetë, bodhë kje zotëri. Se pasaj dhe në një marimagi dhe mine, fillon, rasja fillon, krimet fillon, në drogat e tjera. Ka filluar të zërmeri mangë këtu? Udhra? Ka filluar të zërmeri mangë këtu? Po. Për Trumpi. Trumpi është Trump, është gëzimtar, është trim dhe është nga ta kuqët e forte. Këtoj zjevjet në Amerikë, Trump apo Biden? Trumpi. Se? Me që është me? Si është? Me që është në pushtet ato ma, është president. Qo ti kërë i token, popullësia kërë Amerikën. Amerika një dhe vetëm një për në herë. Trumpi. Trumpi? Trumpi këto. Se duhet të fitoj Trumpi? Po, ai duket mu që është për popullin, për gjithë njerëzit, për nuk bërë dalim racion. Nuk asë e u mërë Trumpi me vendet europiane dhe e balkanike. I, nuk asë e u mërë. Nuk ka zjedh asë në Amerikas në Shqipëri. I fiton Trumpi, e në këtu këna, Edi Roma nuk ka mo, dhe vëhet Luli. Se nuk ka zgjedhje, po ka të emruhëm nga ta trusat e lortit e mdoj, e në ata të vëhen. Loma ka qefi të fitoj Trumpi. Se? Po, ku e dio si kur më sumo me atë? Trumpi do i fitoj prap, sepse ai ka shumë të ardhura, ka pasurira, ka fabrika, ka uzina, që kam dëgjuar unë, të plesë realitetin. Ashtu, ka paran, pasaj ka gjitha ta në punësa, ka futur gjitha ta njërësa i, me dëndure, me loj njërësi. O, po Trumpi është kështë i fitoj. Bajderi ishë moshatar, se? A ishë me qamët.